Ta dëgjojmë pak. Asnjëra nga palët nuk ka rënë dakord për pagat, sepse ne kemi ngulur këmbë që i kemi të pagu. Është kryetari i shoqatës Okul Dauta që po flet. Është arritur të hidhet në tavolinë ideja për muajt në vazhdim të dhënies së një page, jo pagë asistencë, një pagë ndërmjet me midis pagës që ne marrim në rafineri dhe një pagë të pranueshme. Kjo dhe ky është një vendim që do merret nga naftëtar ditën e nesme, sepse ne vërtet jemi në përfaqësi, por nuk marrim dot vendim në një grup të vogël kaq sa që jemi. Do të kënaqemi me këtë marrëveshje? Nuk bëhet fjalë që kemi dalë të kënaqur, por arsye sepse gjithçka ne do t'ja lëmë kohë. Se është një vendim thashë edhe një herë që do ta marrin gjithë kolegët. Çfarë ju ofroi kryeministri? Cila është oferta kryeministrit? Është vënia e risjeve në rafineri një kompanie serioze, mbi fatin dhe curinë e rafinerisë, edhe dhënia një page që fola pak më parë. Gjithçka do të diskutohet edhe një herë me kolegët nëse bien dakord apo jo. Nuk është dhënë një përgjigje. Komunikimin që keni pasur sot me kryeministrin Rama, do të riktheheni apo jo grevës? Dhe një herë, këtë vendim do ta marrin kolegët naftëtar. Nuk kemi ne personat 1, 2 apo 5 persona që ishim, ne jemi përfaqësues të naftëtarëve. Vendimin e marrin 900 naftëtarët. U zgjuat nga ky takim mbi një orë gjysmë. Ne kemi një pikë që është e panegocueshme, theksoj edhe një herë. Kërkojnë të marrin pagat tona. Këto janë letra gjyqi të zhvilluar. Me idenë për të qarë një hall që nuk e kemi krijuar ne, por që sigurisht kemi detyrimin ta qarim së bashku me gjitha njerëz edhe natyrisht duke pasur parasysh se janë gjitha të familje që kalon një moment as pak të letë. Dhe faktikisht kemi ndarë kohën në sensin që çfarë janë çështje që lidhen me marrëdhënien private në kushtet e sistemit që kemi zgjedhur, janë çështje të cilat nuk i takojnë qeverisë. Por natyrisht çështja e këtyre njerëzve sot është një çështje që na takon ne që ta adresojmë së bashku me ta, natyrisht me mirëkuptimin e tyre, pasi rruga e thjesht ligjore do të ishte që të drejtoheshin në zyrat e punës për të marrë asistencën. Por në këtë rast bëhet fjalë për një grup njerëzish që ka një eksperiencë dhe një formim profesional në një fushë që ne nuk kemi absolutisht luksin ta zhbëjmë.